për mua është kampion moral. Ne jemi kampion, për vëllai jemi kampion moral. Ka bëj një kampionat shumë të bukur që s'na e prisë asnjëri. I le duhet i penderoj të shumë në Shkodranë, edhe të tifozit në Shkodranë edhe që. Dedikoj gjithë Rusakëve, tifozave, gazetarëve, opinionit mbar Rusak. Dedikoj gjithë territin, sepse më skaj vjetësh e çova një trofe. Një kampion. Super klub, megjithatë. Kjo ishte e veçantë. Një fans që gjithmonë Unioni si një personi që qëndroi pranë skuadrës për laç për ty në akcion. Sigurisht festivat edhe. Ka pasur emocione, bile unë gëzova se mendova se isha që dal kampionat, se dia fraj që ikun para, dia 4 gola para, kështu që prandaj bëra atë, bile u bë pishmand. Askush nuk investonte në fillim, por sollet në fillim trofeun e kupës, superkupën, tani titullin kampion. Si e ke përjetuar këtë sukses të jashtëzakonshëm? 27 vite i dhe qytetit Durrësit për të marrë një trofe. Knaci e mole, mi e mbërshdi, unë përshdhjene ka sëndërri, kam një bërshdhë ma, që në mori, më besoj atëherë kur, si që thë aty, ishte fështirë për të besu, mendoj që me këto tre trofe, ja kam shpërblu dhe mi e më shumë shumë. Ka pasur momentet vështira në kampionat, je kritikuar edhe për mënyrën dhe stilin e lojës, por në fund arriti dhe triumfonit. Ka pas momente që ju keni ndjerë vërtet vështirësi se ndoshta nuk doja arrini të realizoni të objektivin madhor. Gjojë moj mirë jemja, ka ken që kritika që më ka arë nga një është nuk më bëndo fare për shtypi. E kam njofë ekipin të në detaj, kam njofë forësën e ekipit. Kemi qenë konstant nga fillimin dhe në fund kampionat, kemi bua vetëm 4 humje, kemi pësu vetëm 16 gola, kam kanë i vetëdijshëm për forcën në se si mundu nga me lujtë. Në është ta vjetë kemi lujtë më bukur futbol, por duke po në rrimë e dvizë që në u bojnë, ardhja lojtarëve, mundësit realit lojtarëve për të bojnë një futbol të bukur, nuk ishin si vitin e kalu, kishim shumë më atë për grind, kishim shumë më atë për muskuj, kishim më atë për eksperiencë, kështu që unë kam pas besimin e jashtëzakonshëm që do të mbrojmë këtë. Ke bërë gjërat jashtëzakonshme gjatë këtij sezoni, edhe me kualifikimin në Europa League. Do vazhdoj Martini të jetë kryet e UTE-s për të provuar eksperjenca të reja dhe aventura entuziastike. Tash do na me pushu, domethënë ka kanë një vit tetë i çmendur, një muaj të stresues. Tash e si na ula loja s'na koron mend me thon drejtën, sot që më bani ju këtë pyetje, më vjen mend se kolli një sezon tjetër kampionat, çfarë do bëjmë sezonin tjetër, duhet thjesht pushoj. Pas kupës, superkupës, tani sillni trofeun e kampionit në Durrës. Sigurisht që është ndjesi shumë e veçantë, aq më tepër kur bëhet fjalë që ne kemi kontribuar për qytetin. Është një emocion që momentalisht nuk mund ta përshkruaj dot me fjalë. Plot 27 vite pritje ju desh qyteti Durrësit për të marrë një tjetër trofe. Kam përshtypjen që edhe kjo festë sot e tregoj se sa shumë e kanë dashur dhe kanë pritur. Pa tjetër, dursakët e meritojnë këtë trofe që ne sot fituam. Mund të them që kjo ekip ishte ndërtuar për dalë kampion dhe këte e kam thënë që në ndeshjen e parë që është hapur kampionati dhe sigurisht vazhdoj të themë zëtë lartë që e meritoj plotësisht kupën. Qelësi këti suksesi, mund të them që vazhdon që nga presidenti, stafi, lojtarë dhe deri tek punëtori më i thjeshtë që i shërben këti klubi, i shërben këti ekipi. Renato, pas shumë vitesh, titull kampion vjen në Durrës, një kontribut i madh nga ju, kampioni i skuadrës, çfarë ndjesie është? Është ndjesi shumë e veçantë, sepse, siç e kam thënë, unë jam rritur me qytetin e Durrësit, me ekipin e të UTE-s. Unë edhe ato vit që të UTE ka tërë kampion, vitin 94, unë po thuj se gjithë ndeshe kam djekur të UTE-n sepse shkojnë më bajnë stadium, në normalisht kur rritesh ma të frymë, ëndra ma e madhe është që dalesh të lodhësh për ekipin e qytetit dhe dalesh kampion. Që zotit këte gjëja rritëm, falë presidentës për investimet që ka bërë, falë sakrificës këtyre qunëve që kam bërë edhe gjithë këtyre tifozës, sepse ky qytet me të vërtetë meriton të këte trofe dhe shpresoj që mos tjeti fund. Thatë që ju, kur ishit i vogël, shkoni stadium dhe për të parë të UTE-n e 94 se doli kampione, por gjatë ti sezoni ju nuk e një pasur mbështetjen e tifozëve të pak në shkallët e stadiumit. Sa e vështirë ka qenë për ju? Po sigurisht që është e vështirë, por që për hirë të vërtetës ka qenë e njëtë për gjitha ekipet dhe kjo nuk ka dikur. Ndoshta edhe mund të na ketë favorizuar, sepse shumë ndeshje këtë sezoni kemi fituar jashtë, ndoshta edhe më shumë se në shtëpi, edhe ndoshta kjo ka ndikuar edhe për mirë, por që sigurisht fund fare futbolli luhet për tifozët edhe normalisht që na kanë munguar sepse ato janë bukuria e këtij sporti. Unë e kam thënë pas fitimit të kupës që e mirë do ishte të ruhet grupi dhe po forcohet me lojtarë si Sor, gjë që ne e bëm. Ne
faktikisht e kemi shpallur objektivin ton që nga fillimi i sezonit, që ka qenë për titullin kampion, sigurisht që ato dy fazat e para Vllaznia u shkëput, por që ne kemi besuar dhe jemi munduar të japim maksimumin. Dhe pika e kthesës do thotë ka qenë ndeshja me Vllaznik këtu brenda që bëmë atë rokadën dhe normalisht aty edhe besimi edhe u rrit më shumë. Dhe po ta shikojmë paktën në dy fazat e fundit kemi gabuar më pak. Dhe kjo ka qenë vështa Chelsea suksesit, por mos përmendur pastaj që te ekipi jonë ajo që ka bërë diferencë ka qenë gjithmonë grupi i lojtarëve. Ka pasur një moment që ndoshta keni ndjerë atë kur ju ka shkitur këmba se humbe me Partizanin që thellë ndoshta nuk kishit me atë besimin maksimal që ndoshta do e fitoni titullin. Sigurisht që është një zhgënjim të pasumbjes me Partizanin sepse ishin 3 ndeshje nga fundi, por që fund-fundit jemi mbledhur me gjithë çunat dhe kemi diskutuar me njëri tjetrin që t'i bëjmë zmenin kampionatin fund fare, edhe po dolën pikë barabarta, prapë do ishim fitues moral. Siç është edhe Vllaznia, por është vërtetë sepse ka bërë një kampionat shumë mirë, meriton dhe merita. Emiliano sillni titullin kampion në Durrës. Le ta themi edhe një kënaqësi dhe dyfisht me vilat e Durrësit. Tani është një kohë çidencë se 94 kur ka dalë Teuta kampion, aty kemi pas dhe një vilë tjetër, Shartan Vila, që duhet ta përshëndes fort. Tani në rastisin ne dalim kampion pas 7 vitesh, unë dhe Lorenzo Vila, besoj tradita do vazhdoj edhe më, jo vetëm me këtë trofe, do vazhdoj edhe më shumë. Rex i vjet duke ngrënë, jam shumë i lumtur për qytetin. Ka 27 vite pritje, nuk është gjë e vogël, kështu që jam shumë i lumtur që rikthehet titulli kampion në Durrës, një qytet që ka merituar gjithmonë, ka zhvilluar ndeshje shumë të mira gjithmonë, por nuk e ka arritur atë. Jam shumë i lumtur për këtë gjë dhe besoj të festojnë sa më shumë. Si e përshkruan këtë sukses, duke qenë se ka pasur dhe momente tepër të vështira gjatë këtij kampionati, me ulje dhe ngritje? Normal, ka qenë një kampionat shumë i vështirë, duke filluar nga edhe pandemia, kanë qenë kampionati filloi më vonesë, kështu që ne kemi bërë gabimet tona, kemi lënë shumë pikë, kështu që besoj ka fundi, fati, Zoti ishte me ne, edhe jam shumë i lumtur për këtë gjë. Gjithmonë Durrësi ka qenë i qetë sa i përket drejtuesve, kanë mbledhur pranë skuadrës, se kanë mbështetur në momente kryesore, momente të vështira, por pas asaj humbje me Partizanin, duk sikur gjithçka ndryshoi. Megjithatë, ku i gjetët forcën që arriti të ngrihet shit të sërish? Jam shumë i lumtur për këtë gjë, pasi kemi një grup që ditën e parë që kemi filluar stërvitjen, nuk e ka ulur asnjëherë ritmin, edhe pasi me Partizan kemi kaluar shumë gjëra të vështira gjithë bashkë. Jemi ngrejt aty ku kemi qenë më, kemi treguar vërtet karakter të fortë dhe i përshëndes gjithë nga i pari te i fundit për këtë gjë. Mas në ishte Partizani nuk u bë asnjë lloj gjëje. Marrëm ndeshjen, i dham llafen njëri tjetrit që kemi shpresë akoma dhe ja dalim, kështu që edhe me pak në këto momente duhet të kesh lojtar me karakter në ekip, edhe besoj këtë e tregun edhe sot. Normalisht po është vërtet është titulli i parë dhe shpresoj mos titulli i fundit sepse janë emocione të paharrueshme. Do ngelen gjatë memorin tim sepse është titulli i parë. Dhe këtë fitoi me ekipin e Durrësit dhe kjo është më veçante sepse kur një futbollist arrin fitoi kampionatin, besoj se është gjë më e rëndësishme nga njëri i tij. Shpresoj tezën sa më mbar, na pret një punë më e vështirë akoma dhe shpresoj që edhe në kupat e Evropës, sidomos tani që është më e rëndësishme, të kalojmë në një turn dhe është gjë më e mirë për klubin, për gjithë shqiptarët. Por emocioni janë paharrueshme dhe shpresoj do vazhdoj shumë gjatë në memorin tim këto emocione. Ke qenë lojtar që nuk ke marrëdhënie shumë mirë me media, në kuptim që nuk del shpesh, megjithatë aty në mesfush ke qenë një dig i pakalueshëm. Si e përkufizon sezonin tuaj individual? Kjo është vërtet se nuk më gjen dal shumë. Ne rritën më japin të tjerët, pavarësisht se çdo futbollist ka dëshirë të dali. Unë përpiqem ta bëj punën time 100%. Që të shpërblej atë që presidenti më ka dhënë besim dhe trajneri, sepse janë me një çdo trajneri që ka qenë kësaj falë këtij kampionati, ka qenë shumë trajner, por jam me njësër gjithë sepse të gjithë kam bërë punë të këtë kampionat. Gjithashtu dhe për presidentën ka bërë një punë të zakonshme, me ardhë disa lojtarve dhe arritë objektivat shpresoj. Një dhe golashkuesi superiores, që farë ndjesi është?
Sa për gëzimin dyfisht nuk di qa tem, gëzimin kampionatit i kalon gjitha, plani personal kalon në plan të dytë, besoj se ishte një kampionat shumë i luftuar nga gjitha ekipet. Dhe gjitha ekipet ishin ndenja për të luftuar kampionat, por besoj se grinda dhe dëshira dhe karakteri që tregojmë në si skuadrë, na qojnë në këtë ditë që jemi sot. Kur bëri diferencën te Uta në këtë kampionat vështirë, ku gjatë gjithë sezonit rivalizua 3-4 skuadra? Mendoj se cilësia jo më e mirë ose aty ku treguam shumë karakter ishte që në ndeshje që duam treguam që dinim të ngriheshim prapë edhe treguam që dinim të ngriheshim më të fort akoma. Dhe gjitha disfatat që kanë qenë pak të sezon, ne nuk kemi gabuar dyherë, vërtet mund kemi pas shumë barazime, po dhe të tjerë kanë pas shumë barazime, kështu që besoj se ajo është cilësia jo më e mirë që pas një ndeshje bluff kemi bërë gjithmonë ata hapin që duhet ta bënim gjithmonë për të para. Kemi treguar forcë ngrimi prap, sidomos në ndeshjen mbas Partizani, ishte vërtet në aspektin psikologjik që shumë vështirë ditë më mbas, por që nuk do dorëzuam pasi kampionati këtë vit ka qenë besoj një nga kampionatet më të rivalizuara dhe kishim shpresë akoma deri në fund dhe erdhi kjo ditë që sot i arritëm. Megjithatë kishin një rival shumë fort në javën e fundit si Vllaznia. Kishit frikën fakt në vetvete, çfarë mendoni to ndeshjet e fundit, 180 minuta të fundit? Frikë as pak, duke pasur cilësi që kemi ne si ekip, nuk kemi pas as pak frikë. Kishim besim të fushit tona dhe besoj se rezultati e tregoj që sot ishim kampion të ndejtë të këti kampionat. Të vazhdo është ishte Uta pas ti sezonin? Kontrata ime mbaron në bas Kupa të Europës dhe për të desha të falenderoj president që ma respektoj si dëshirë. Rando, kampion me Tiranë, kampion me të Utën, ku e ke ndjera të ndjesin më të madhe? Shqip, ndjesit, du më thonë, fitimi titullit, normal që është ndjesi tjepi kënajsi të veçanta. Me Tiranën kishte i ndjesi shumë veçanta, sepse unë kisha 11 vite që isha pjesë e Tiranës, aty isha formuar si futbolist, aty kam kalu vitet kulmin tim, kulmin e karrierës, dhe normalisht ishte një kënaqësi e madhe, sepse në momentin para se t'iksha, u largova me një trofe shumë të rëndësishëm dhe normalisht ishim kënaqi. Por edhe ky trofe këtu është shumë i rëndësishëm, për vetë faktin sepse Teuta ka 27 vjetë që me ka fitu, edhe është trofeu i dytë përsa i përket kampionatit në 100 vjetë histori, nëse përflasim vis. Është një kënaqësi që na bën që të jemi krenarë sepse kemi gëzuar qytet që e ka merituar këtë titull. Kemi sakrifikuar gjithë vitin, ka qenë një vit shumë i vështirë dhe jemi shumë të lumtur që arritëm të ta fitonim në fund fare. Kaplani Junior, që është shpesh një ndjesi shumë e veçantë pas 19 vitesh, 27 vitesh Teuta shpallet kampion. Ke shënuar një gol në këtë kampionat, por çfarë ndjesi është për ju? Dikur titullin e parë fitoi me babain tuaj në Port, tashmë sot ju si sulmues. Është një emocion jashtëzakonshëm, nuk kam fjalë për shkruar këtë emocion sepse ka qenë ëndra ime, ëndra të gjithë tifozërisë dursake, të gjithë qytetarëve tan, sidomos mbi gjithë babait tim të shikonte edhe një herë këtë qytet, edhe një herë këtë emblem, edhe një herë këtë ekip dalë kampion. Unë jam rritur në këtë stadium, jam rritur në ambientin e futbollit dhe e ndjej jashtëzakonisht shumë, sidomos jam pasardhi i babait duke fituar trofeun e shumë pritur mbas 27 vitesh. Që ndroshim çdo vit, por ky ishte viti jon, Zoti më na boni të arrim ta morim. Un jam shumë i lumtur se u bën 8 vjet tu dhe kam prit. Kjo ishte si ëndër për mua. Ky vit s'ka qenë shumë i suksesshëm për mua për arsye të dëmtimesh, po ekipi ka qenë që ka bë dvi kupa këtu, nga i parë ke i fundit, se ka qenë gjithë grup, gjithë ndjen, gjithë ato sportdashës dursak që e kanë prit këtë gjë, kanë jetë pa gjumë, kanë qajt. Kjo është për gjithë. Të gjithë e ndërrojnë këtë gjë.